Vdekja vajzës 11 muajshe në qerdhen e Librazhdit është përcaktuar aksidentale. Drejtoria Policisë në Elbasan në bashkëpunim me Prokurorinë e Elbasanit ka dalë në konkluzionin se nuk ka elemente veprës penale për edukatorët dhe drejtoreshën e qerdhes. Nga procedurat hetimore mësohet se në qerdhe nuk është gjetur asnjë mjet plastik me të cilin është mbytur vajza 11 muajshe M. Gurra me banim në Librazhd. Nga dëshmitë e marra, fëmia ka mbërritur me të vjella dhe temperaturë në qerdhe. Edukatorët kanë njoftuar prindrit për këtë gjendje pasi kanë tentuar ta ushqejnë dhe bashkë me prindrit e kanë dërguar në konsultore dhe më pas në spital. Sipas drejtorit të spitalit, autopsia konkludoi se asfiksia ka ardhur nga një trup i huaj në rrugët e frymarrjes. Drejtori Kujtim Abrahimi deklaroi se kur fëmia ka mbërritur në spital nuk ka pasur asnjë mundësi për ta kthyer në jetë. Sipas autopsisë, asfiksia ndodhi si pasojë e një trupi të huaj në rrugët e frymëmarrjes që solli vdekjen e fëmijës.